E tek një tjetër këngëtare do të ndalemi në këto çaste, ajo është një nga personazhet që prej vitesh tani më është pjesë e muzikës edhe pjesë kam përshtypjen e të gjithë familjeve se muzikën tënde Rovena Stefash sot me ne. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, mirë se ju gjeta dhe gëzuar Krishtlindjet. Gëzuar edhe ty. Unë ashtu sikur se po e bëja prezantimin, muzikën tënde s'besoj që ka shqiptar që se ka dëgjuar. Nuk e di. U bëre në fakt vite që ja ke dedikuar jetën muzikës. Po, mos trego. Jo, nuk tregoj, ti e ke nisur besoj. Në fakt unë s'të kam patur Rovena asnjëherë në një intervistë mendoj televizive, kam përshtypjen që kjo duhet të jetë intervista e parë. Nuk na ka qelluar, kjo duhet të jetë intervista e parë, dhe unë nuk e di se si ti e ke patur rrugtimin tënd në muzikë që në fillimet e tua. Nuk e di pse më erdhi që ti rikthehesh atë shkuarës. Që fëmijë, besoj e marrë me muzikë? Tani nga që është dhe mëngjes, duke kujtuar gjithë historiku, shkon shumë gjatë. E di si, kur e kujtoj, tani më duket sikur edhe s'ka kaluar edhe shumë. Sidomos kur janë këto pyetjet për shembull që më fol pak për të kaluarën. Edhe unë them jo s'ka kaluar asgjë, tani sa po ka filluar. Patjetër, ajo është pak po e sigurt, Megjithatë, ti e ke lënë gjurmën tënde në historinë e muzikës, apo jo? Akoma. Domethënë unë gjithmonë jam nga ata njerëz që nuk kënaqet me atë që ka bërë, dua akoma më shumë. Mendoj që ka akoma publiku shumë gjëra për të zbuluar te unë, ashtu si për shembull kjo këngë që sapo kam lançuar. Është një këngë, një stil tjetër që nuk e kanë parë te Rovena. Unë kam kënduar rryma të ndryshme muzikore, duke filluar popi, soul, R&B janë fillimet e mia, jazz, pastaj më vonë kam kaluar muzikën popullore tradicionale, pastaj popullore moderne. Domethënë, tani ky stili serenatave, për shembull, serenatat pak me stil francez, me stil pak korçar, nuk më kishin parë ndonjëherë njerëzit, kështu që mendoj që ka shumë gjëra akoma për treguar. A duhet të mendojmë që të pëlqen të eksperimentosh? Po, muzika është aq e pafundme, është domethënë muzika është shumë e bukur e gjitha. Të gjitha rrymat unë i pëlqej, domethënë sepse e ndjej veten në çdo lloj ritmi. Më pëlqen muzika në tërësi, nuk di të ndaj që cila lloj, domethënë cili lloj më pëlqen më shumë. Cila rrymë ndoshta. Atëherë, përpara se sa neve të vijojmë diskutimin, sepse sigurisht Rovenën e kemi të ftuar sot në program, për të folur pikërisht për produksionin e saj të fundit, për klipin e saj të fundit, i sapo lançuar, i sapo dal nga furra, sikur se themi neve shpeshherë, do ta dëgjojmë dhe do ta shijojmë këtë klip dhe do të rikthehemi shumë shpejt këtu në program për ta komentuar diçka më shumë bashkë me Rovena Stefan. Unë po qëndroja në qetësinë time dhe po e shijoja këngën që ka sjellë Rovena Stefan, e cila Roven tamam është krejt ndryshe ndoshta nga çfarë kemi dëgjuar deri më sot. Sigurisht, madje këto janë këngë të ralla që faktikisht nuk vinë më. Tani është një stil tjetër i muzikës, për shembull rrymat hip hop, R&B më shumë, dhe këto këngë vinë më rrallë nga të gjithë artistët, jo vetëm nga unë. Dhe unë desha që të këndoj një këngë, ashtu këngë të ngrohtë, këngë pranë xhakut, këngë si dikur, domethënë një stil shumë i vjetër. A përkoj me periudhën e festave dhe ishte qëllim në vetvete apo rastësi? Faktikisht kënga ka nisur projekti para 2 muajve tashmë, dhe unë desha që të vinte në këtë kohë, në kohën e para Krishtlindjeve, para vitit ri, para festave, ato që na mbledhin edhe o xhaku, dihet që edhe i ftohti, plus këto ditë vështira që po kalojmë, domethënë tani ne i kalojmë pranë familjes, me një gotë verë, ashtu të dashur. Sot e pas kam nisur emisionin me Korçën dhe me Korçën do përfundoj, sepse në fakt klipi ishte i xhiruar i gjithi në Korçë. Në Korçë, po. Se e zgjodhe si destinacion? Po, Korça është qyteti ynë i dashurisë, qyteti i verës, qyteti i mikpritjes, i ati ushqimit të lezetshëm, o xhaku, gjithçka aty të kujton, domethënë këto ditët e ftohta të dimrit, dhe faqet e kuqe të vajzave që janë dhe në klip, ato janë korçare gjithë modelet, përveç modelit që është nga Prishtina, Bekimi, dhe domethënë me qëllim janë zgjedhur edhe ato vajza bukuroshe, ashtu të qeshura, ashtu si që është mikpritja e Korçës. A ka qenë vërtet ashtu? Sa ditë keni qëndruar për të xhiruar klipin? Po, disa ditë. Faktikisht unë kam shkuar shumë më përpara që të eksploronim vendin edhe të gjenim se ku do të xhironim. Pastaj me ekipin, me Max Production, që unë e falenderoj shumë se ka bërë një punë mrekullueshme. Dhe me thënë, pastaj aty kemi qëndruar disa ditë, do me thënë 2-3 ditë, diçka e tillë.
Dhe na kanë ndihmuar, na kanë mikpritur edhe korçarët, me thënë për hotelet, gjitha ata që kanë marrë pjesë, janë disa hotele aty që ne kemi xhiruar. Janë pjesë e klipit. Patjetër, janë pjesë e klipit. Ishte ideja jote për ta sjell klipin kështu me këtë atmosferë miqësore, me këtë atmosferë familjare? Që kur u krijua kënga me Devoxin, me kompozitorin, unë mendova kjo këngë do bëhet në Korçë, në qytetin ton të vogël të dashurisë. Vërtet e ndavi që në momentin që ke dëgjuar këngën. Zakonisht kështu na ndodh Ariola. Ne me motrën, me Elisën, në shumicën e projekteve tona, do të thënë kemi gishtin ton aty për sa i përket ideve, realizimit e gjithçka, sepse të thuash të drejtën në Shqipëri duhet jesh shumë i zoti vetë, në shumë fusha, do të thënë nëse nuk i bën edhe gjërat vetë, nuk je sipërmarrës, pastaj të ikin nga duart, sepse nuk është që ka produksionet mirëfillta që e marrin përsipër për shembull gjithçka dhe ti ja lë atyre në dorë, duhet edhe vetë të ndërhysh. Patjetër, po dhe artisti duhet japi shihen e vet në të pastaj dhe në botën e huaj ne kemi plot artistë që janë sipërmarrës vetë, më thënë të ideve. Nuk është që dhe atje që kanë mundësi teknike për t'i realizuar, më thënë, përsëri kanë iderat e tyre gjithmonë. Si ka qenë reagimi i publikut kur ka dëgjuar këngën tënde? Po, kam shumë faktikisht kritikat pozitive, kanë ardhur për këtë klip, se s'pari u vjen një ngrohtësi, do më thënë, ndjenja që të sjell ky klip dhe kjo këngë është ngrohtësi thjeshtësi. Është një klip i thjesht, faktikisht dhe kënga është ashtu vjen e natyrshme, e ëmbël, edhe impakti i parë është shumë pozitiv. Tani unë shpresoj, do më thënë që kjo këngë të dëgjohet nga të gjithë ata adhuruesit e muzikës, edhe muzikës time në përgjithësi, dhe ta kuptojnë edhe këtë stil tjetër, do më thënë të muzikës. Ka ngelur dikush i surprizuar nga ky kalimi i ti? Ja ti, për shumë. Po, unë po. Jo, e pranoj që unë po. Rovena edhe pëlqeve shumë. Ata që e din, do me thonë, Rovenën dhe që e njojnë brëndësi, e din që unë jam më shumë se 4 stinët. Kështu që kam mundësi edhe shumë e shumë për shumë stile tjera se ka që. Roven, si u kryua kjo këngë? Kush punoj për të edhe kush e solli në jetë? Atëherë, fillimi ishte kështu. Po pinim një kafe me Devoxin, kompozitorin. Dhe unë kam nevoj për një këngë, dua të bëj një këngë të ndjerë, nuk dua të bëj një këngë me ritëm, i thash, sepse kjo kohë vërtet na ka plagosur të gjithve. Jemi si ajo kafsha që sapo është plagosur, edhe rri kështu në pritje që të shërohet, apo s'di ç'a të bëj atë marrë ilaçe ajo. Është vakën. Edhe është kështu, edhe atë ditë, si të shishim duke ulur po pinim kafe, po, e kam një ide, direkt. Edhe më tregoj një beat, sepse në një beat muzikor e kam iden, e kam refrenin, e kam gati, pastaj hym aty, hym piano, unë direkt mikrofon, edhe filluam qa mund të bonim direkt. Dhe me njerë erdi rodhi shumë natyrshëm gjithçka. Unë shkrova tekstin, shkruar vetë. Po, sepse do më thënë nga ajo muzike bukur, me njëherë më dilnin fjalët, do më thënë, ishte diçka si kur është një kod dhe ti do t'a zbulosh, më thënë është aty gjithçka, edhe thjesht e zbulon. Po mesazhi që përçove përmes kësaj këngë, po pra për dashurinë ishte, se po përpiqesh ata dëgjoj, po më hutoj me klipi. Mesazhi është sigurisht për dashurinë, është një këngë dashurie, po ka dhe gjëra aty të fsheta, do me thënë për këtë kohë që po kalojmë, për shembull, është le të thyen gotat sonte, do me thënë një nga një, kjo është nata jonë plot dashni, pastaj le të digjet bota zjarre shkrum dhe hi, ama zemra ime je vetëm ti. Aty te pjesa e djegjes tani është çështja e situatës vështirë që po kalojmë të gjithë dhe sigurisht që ne duhet ta kalojmë me shumë dashuri, sepse vetëm në atë mënyrë mund ta kalojmë dhe duke i qëndruar pranë njëri tjetrit, jo larg. Artistët kanë qenë pak më të diskriminuar në periudhën e pandemisë, të diskriminuar, po s'kan pas aktivitete, s'kan pas ku të këndojnë. Unë mendoj që nuk janë vetëm artistët, do të thënë mendoj që shoqëria e gjitha është e diskriminuar nga muzika, nga argëtimi, sepse okay, ne jemi të diskriminuar nga ana financiare, po kur e kupton, do të thënë muzika u mungon të gjithëve, sepse ne të gjithë kur dalim, duam të kemi muzikë, duam të kemi pak vallëzim, një çlirim të gjitha ndjenjave, emocioneve, se ne akumulojmë nga jeta, plot me stres, plot, më thënë, gjithë kemi ato problemet tona,
të jetës, edhe muzika na çliron të gjithëve, dhe në momenti që s'osh muzika, ti aty ndjen diçka, pse s'osh muzika, se muzika është edhe dëm i shpirtëror që është dëm i madh shpirtëror, sepse muzika nuk i ka munguar njerëzve as në vaki. Do me thënë, ka fise madje që dhimbjen e kalojnë nëse i shikojmë edhe koret e kishtare, me thënë i shikojmë që njerëzit e nxjerrin atë të keqen me muzikë. E ke një violin që edhe shoqëron, do me thënë, ceremonit mortore, jo më në ceremonit gëzimit, për shumë, dhe kur tuhet ndalohet muzika, jo vetëm shqiptarët, në gjithë botën, muzika ka qenë shoqëruese me shekuj ndaj njerëzve, sepse ne nuk bëjmë dot pa të. Për mua është absurdi më i madh që ndalohet muzika. Po, si e ke kompensuar ti në vete, se ju që jeni mësuar të këndoni gjithmonë, si e ke kompensuar këtë lidhjen e munguar me publikun? Unë, si e kam kompensuar? E kam kompensuar, nuk është që kam qenë dhe shumë e lumtur këtë periudhë, por unë e gjej lumturin dhe në gjërat vogla. Do me thënë, lumturia faktikisht ajo është kur e gjenë dhe në detaje, kur e gjenë jetën që kemi pranë njerëzve tanë, në arritje të tjera, nuk është me patjetër që Mendova që do thoshte e kam kompensuar duke ndenjur 24 orë në studio dhe duke punuar për muzikë. Jo, unë kam dalë, unë kam shëtitur, kam ecur, sepse edhe ecja na ka bërë mirë edhe gjatë pandemisë. Dhe unë jam nga ta njerëz që nuk kam frikë fare. Do me thënë, kuptimin rri brenda se i druhem virusit, se mos më kapi virusi. Deri tani s'të ka kapur? Absolutisht jo, dhe s'ka qatë më bëj mua fare virusi. Edhe i them këtu publikisht, go, që bye. Ja me ditur që nga regjia bëjë lako pa dhe unë jam njeri edhe smurë, po smurë me grip, gjithmonë normal, kur ka qenë, madje unë jam natyre ndjeshme, që gripin kin, thoshte mami, rovin e kap këteje, po që normal, kur i merë masat, kur kujdesohesh për veten tënde, kur e ruan imunitetin, lartë, stërvitje, ushimi mirë, dhe me thënë, duhet vitamina, gjëra kështu. Kujdesesh për të qenë e shëndetshme. Unë çdo stin haf shumë fruta dhe pi shumë ujë. Kjo ndoshta është ndoshta si sekret, mendoj se kanë shumë vitamina frutat edhe ujë. Edhe është receta më e mirë që mund të thoshim në... Po, besoj që po, sepse sigurisht dhe ushimi me gjithë komponentët, me të gjitha elementet që ne na duhen, dikush do më shumë proteinën, dikush do më shumë vitamina. Na ndihmojnë edhe në këtë periudhë e drejtë. Është shumë e vërtet kjo që the, po në fund të fundit muzika është ajo që na ushqen shpirtin dhe unë për këtë dua të të pyes. Rëven, ti u ktheve në muzikë përmes këtij klipi, sepse pandemia ne thamë që ndoshta ka penguar shumë plane për artistët. Si e parashikon tani atë që do të vi? Si janë planet e tua? Si e parashikoj? Nëse ecën me plane. Nëse unë jam zonja Meri, do them, e përshdesim zonjën Meri, unë do them që 2021 duhet jetë pak më i egër nga ana jonë. Do me thënë, ne duhet jemi më kërkues për të kërkuar të drejtat tona, si njerëz, si njerëzim. Do me thënë, se ne më duket sikur jemi stepur aty çfarë na thonë, ne po e pranojmë, gjithë shka kështu në një mënyrë... Nuk vendosim për veten. Nuk po vendosim për veten dhe nuk po ruajmë disa drejta bazë që njerëzimi duhet i ruaj, si të drejtën për të jetuar jetën. Me thënë, kjo është e drejta themeltare, sepse ne po na pengohet kjo gjë, ne po na pengohen shumë gjëra, jo vetëm muzika, se dikush thotë, qa po thot kjo, se ne na kanë penguar dhe punën, kemi po... Gjitha janë, aty bashk janë, do me thënë, shkojnë ato zinxhirësh. Që mendoj që 2021 duhet jetë një vit shumë i mirë dhe ne duhet jemi shumë të fort. Gjithë njerëzimi duhet bëhet fort. Do t'jetë 2021 si pas mendimit tënd për ty gjithmonë flas. Viti i eksperimenteve të tjera apo do të vazhdojmë në linjën e këngës që ne sapo ndoqëm? O zemër, ne shpresoj të na lirojnë të këndojmë njerëz, pastaj s'do kemë mundësi fare të bëj video, se ka kushtuar kjo video, se nuk e bëra falas unë. Sa kushtoi video, thuaje tani? O, pse kështu? Jo, nuk është me rëndësi se sa kushtoi video. Videoja kushton dhe çdo gjë kushton. Të bëjmë, të më thënë, çdo gjë që realizohet, çdo këngë, të gjithë aty ka nevojë për t'u paguar. Të gjithë, qoftë edhe modelët që janë në klip, sepse normal pa para nuk mund të jetosh në asnjë lloj fushë, jo në muzikë.
Se dikush mendon që muzika vjen kështu nga ajri edhe s'ka nevojë të paguhet. A ke këngë të reja që presin të dalin në Roven? Kam shumë këngë të reja, kam shumë plane, shpresoj të filloj viti 2021 dhe të mos të duhet të na pengojnë më për të kënduar ose për të organizuar, dhe me thënë, mendoj që duhet mbaroj kjo periudhë, nuk besoj që duhet vazhdoj më, dhe me thënë... E si presin të gjithë? Jo të gjithë, po me gjitha të, a di pse, se ju vërtet në media nuk e ndjeni, se ju i keni punët rehat, moj motër. Po. Ti e bëre si ata që tonë që ti këndon atyre. Po ju pagën e merrni, puna ju vazhdon, do me thënë, vetëm se kemi problem për gjetur të ftuarit që të vitet në aton plane dhe projekte. Vim pa lik, vim. Më ka ndodhur në këtë sezon televiziv që të ftuarit më thonë, do bëja këtë, po pandemia ma shkatroj dhe nuk kam se çfarë bëja. Po se shumë e vërtet është, me thënë, ka shumë probleme. Po shpresojmë për të gjithë, edhe për gjitha pjesët, do me thënë, të fushat e ekonomisë, sepse unë i shoh shumë njerëz që po dështojnë biznese, po dështojnë, do me thënë, po mbyllen dyqane, edhe ky është fakt, vetëm te rruga Myslimshyri që kam në shtëpinë, vetëm i shikoj mbyllur, do me thënë mbyllet, jepet me qera, shitet, dhe kjo është diçka e tmerrshme, do me thënë, kur i shikon të gjitha dyqanet, dhe vërtet që kanë dështuar. Dhe vërtet urojmë që kjo periudhë të kaloj sa më shpejt. Për ta përmbyllur intervistën në Roven, do na thuash si do e kalosh vitin e ri apo ku do e kalosh? Pranë familjes, sepse viti i ri tashmë dihet që ne nuk do këndojmë diku, po do të këndojmë pranë familjes, do me thënë. Edhe unë juroj gjithë shqiptarve gëzuar festat, gëzuar sot Krishtlindjet, dhe vitin e ri, dhe shpresoj, dhe me thënë, të gjejnë me dashuri, edhe me këtë këngë që unë u adhurova, tani në prag festash ta dëgjojnë dhe nuk ka mundësi më të bukur se sa ta kalosh me familjen tënde pranë dashurisë. Kjo duhet jetë mesazhi. Faleminderit shumë, me këtë mesazh do doja që ta përfundonim edhe këtë intervistë, duke të turuar shumë suksese në planet e tjera në të ardhmen. Faleminderit shumë dhe unë ju uroj juve shumë suksese dhe vazhdoni dhe flisni edhe pak më shumë dhe bëni pak më shumë muzikë këtu, do të thënë ftoni më shumë artistë, se po shohim vetëm nga këta që flasin për raste, vdekje, të merre, kupton, ajo nuk është mirë, trishtim. Muzika në shiron. Muzikant humorist, do me thënë, këto ditë njerëzit ka nevojë edhe për pak humor, për shumë më shumë, për pak muzikë më shumë. Ta kalojnë këtë të keqe. E drejt. Faleminderit Rovena që ishe me ne dhe shumë suksese në të ardhmen. Faleminderit shumë. Ne do ta përmbyllim kështu edhe këtë të premte, duke i lënë sërish takim të hënën me të tjera surpriza. Deri atëherë, ciao.